Ja çka ka ndodhur? Është kputur teli që di aty. Erdha di më tha që është kputur teli, tash me elektricistat, nëse do të zëri korrent jo lumave. He, bëri ata në zezë zuri korrenti vërtet. Ja, këtë di ha di, ja nuk di gjë tjetër. Di e kam ardhur në ora 12. He, sot u na shihuni sa unë se ne vinim ditë për ditë e njëra tjetra, po më tha mua ikse do vi për sot, edhe nuk erdhi. Se po e priste morti aty. Një grua e një burrë në hallin e tyre, në punën e tyre, të panakatosur të vdesin a korrenti. Nuk e dim neve, që lagja jonë është e vdekur, neve vuajmë na dritat, na gjitha dritë. Një orë ujë në ditë të tresulej, pa rrugë, pa ujë, pa drita. Neve kemi qënë tre ditë pa drita, këtu kemi marrë në telefon, hajde regullo, shiko ja, te kështu, e lidhin me alumin. Atë, me alumin. Një mas bëhet ajo këputet, neve ditë për ditë jemi pa drita. Allah. Ja, si që shikoni ja telat, i marëm në telefon se ngrëm, të vankohesh, nuk të ndimojnë. Edhe unë jam viktime e dytë elektriku, se e kam bitarac, telë është i gjeshur, u them, bëje me nastrom, thotaj. Bëje me nastrom, thot i kompetenti, unë zdi për elektrik. Njërja neve ishte ora 5, flak, po mërte flak aty. Po, mërte flak, ipte flak aty, si duke të ta regulonin, ata kanë qënë trupat, aty e bum. Erdi nusja i poshtë me të ulëritur, me vra punë marë, telefonin marë atat elektrikut. 10-15 dhe ata kanë qënë punë, do shta. Fikni drita të resule se ka zënë Qeremi dhe Majnuren. Gjynare, dy plej, dy punëtor, gjyna o birinë nësë, gjyna kjo që është bërë të këta njërës. Po themi me shpirt, me navit, që zabit. Kam korendit, haj shikojnë, është i gjeshur, në bitë arat, se kanë lidhë me plasmas, jemi neve në shirada. Jo, më jo, vla.